tematika është një temë dite që realisht është shumë e prekur për të gjithë shqiptarët. Është janë dy njerëz në moshë që jetojnë vetëm, edhe pse kanë tre fëmijë, nuk komunikojnë me fëmijët, do më thënë kanë një komunikim të sipërfaqshëm. Dhe midis tyre ekziston një magji e fuqishme, dashuria është si një love story që ata kanë edhe në momentet e fundit të tyre. Jetojnë në një vit, njëri jeton në katë parë dhe tjetërin katë dytë, po bashkëpunojnë bashkë, i shkruajnë letra njëri tjetërit, sepse nuk e kanë atë fuqinë që të zbresin dhe të ngjiten, por dashurinë e vazhdojnë deri në fund të jetës tyre. Ndërthurja në këtë shtëpi është shumë interesante, duke u ofruar, si të thuash, një njeri i cili i shërben, që do tjetë edhe një lojë postieri, që do të përcjell letrat që janë tepër sekret, që do të përcjell nga kati i dytë në katën e parë dhe nga kati i parë në katën e dytë. Kjo është një nga detajet shumë të rëndësishme që ka filmi, që unë jam përpjekur që ta trajtoj në një mënyrë të tillë që të mos t'i ngëlloj e pa besushme.